të enjten në destinacion. Në këtë destinacion eksplorojmë të vetmin park kombëtar detar në Shqipëri, gadishullin e Karaburunit, për të gjurmuar legjendat për piratin Urqinakas, e për të vizituar plazhet e virgjëra dhe gjiret e vegjël të kësaj mrekullie të natyrës shqiptare. Destinacion, të enjten ora 18 në Euronews Albania.